Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. E tha Ibrahimi alejhi selam kur e hodhën idhujtarët për në zjarr. E vetmja gjë që ka thënë Ibrahimi alejhi salatu selam, nga momenti i shkëputjes nga katapulta deri sa ka përfunduar në mesin e zjarrit, ka qenë Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Më mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Më mjafton Allahu, Ai është mbrojtësi më i mirë. Fa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E Allahu xhalla xhelaluhu e urdhënoi zjarrin që të bëhet qetësi, mbrojtje dhe rahati. Dhe freski për Ibrahimin, kur kanë ardhë me e hap zjarrin e Ibrahimit, mas dy ditësh, aq i madh ishte ai zjarr, saqë nuk mund të hapej në moment, e kanë gjetë Ibrahimin a.s. duke falë namaz për Allahun Zotin e gjithësisë. Hasbi Allahu wa ni'mal.